Unë jam Enri, jam berber. Unë jam Sebastiani, jam berber. Unë jam Arbri, nuk jam berber, por sot të mundohem të bëhem në vënd të ti. Mirë se na erdhe. Sot mjetët i kam dhe shqit punës, jam komplet në dispozicionin tuaj. E janë këto mjetët? Qarën edhe me krarin ka ardhur. Po kaq se kaq dim si fillime, ose do ne tregosh ti ato hilete profesionit. Në fakt të bësh berberin më duket një profesion goxhaj bukur, më duket një profesion social. Sa herë vinë një berberhane ka gjithmonë një ambient, një komunitet përgjithshëm, një grup, në thjesht pjesë e një familje. Kështu për mua besoj është një punë e bukur. Arber, para se të fillosh nga puna duhet të njihesh mirë me mjetet. Çfarë mjetesh? Nuk mjaftojnë, kam një gishtër dhe një krer. Ka punë puna, një sekond. Pse ka tjera akoma? Po, ka tjera, kemi gishtër dhe mëdhaja. Gishtër stace, kemi radhuse. Me imta kemi radhuse dhe trasha. Pas ke 7 lloje gishtërsh. Po, kemi edhe gishtërt e vogla që janë për prerje me gisht. Po ky krer këtu vetëm te gratë kanë parë. Ai është për të krerur flokët edhe meshkët e përdorur. Flokët edhe mjekën besoj. Po, edhe. Ja, po i bëj praktikat e para ke mjekra ime. Po tjetër makinën të rënda rrethë çka kemi? Pastaj kemi makinën e prerjes dhe me krerë. Do i përdorë sot të makinerin? Kam aftësi për t'i përdorë që sot, apo? Do përdorë shesë. Ba, që kapitalisti i këtë direkt, direkt me të punë të pisa më qonë. Po gjithë si po e fillojmë edhe ku. Ej, s'kam shi asë shpinë time, kështu tani, do të shqit berberhane, këtu tani, hajtë, hajtë, hajtë të të tregojmë t'u jeni. Paska, paska, lesh gogja. E rëndësishme është që nuk vuajmë për lesh si popull. Dale ta shof mirë çka ke bërë. Shefo herda? Ja, besoj se kanë pastur e kanë bërë zicë apo jo. Shife pa këtu. Ja, pas kam arruaj që mos bëhe ti kështu për i cullu, fëtu, ja, e morëm. Bëja, shkaj shpet berber, në fillim duhet pastërtia pasaj. Ja, ma e bom, gati e kemi e fix fari, kemi, mos e bëj jekër dhe. Në fakt, u futa në punë me shumë entuziasm, doja të bëja shumë gjëra të bukura në punën e berberhanit, por më futi shefin, futi direkt për të pastruar, gjë që unë e urrej, me zi pastruj shpinë time. Po gjithse si, gjithmonë këto punë fillohen nga zero e kalohet në shkallë më të larta. E, jeni edhe klienti parë, në duke dhe kapëm. Mund t'a provoj të orën nga mështyrën. Mua s'me flet fare, shkon është tamam i flet për vejt, unë jam inexistent për momentit. A, okej, okay, t'i bëm këtë, po. Ja, ka gjë mund t'a bëjt si fillim. Për sot do jem unë asistenti jot personal, do më thënë asistenti berberit, por do të ndjek në çdo qas dhe provoj dorën me ty, mos u trëm, gjithçka do shkoj mirë. It's okay? It's fine, yeah. So, I just need some shape on my beard. Çeka, çeka i hushëm, kështu që edhe po e bëra keq nuk ndjek dot Shqipëri, do iki prapë, kështu që zotit. Okej. Atëre këta se këta mirë orë, ka vetë pak letrën e qafës. Ah, duhet edhe letër qafë, s'ma the këtë. Ku është letra qafës? Do më heqësh direkt kam punë tani. Po, direkt. Ku është letra? Ja, ku kemi letrën? Gjithja për qafën. Pa ja vënë këtë, kjo u hapka. Hapë, mbysë e tërë. Inshallah se mbysim shkretin. A, janë dy gjithë sa të dy, po. Ne kemi bërë të leksionë. Kemi bërë, po qatë bërështë nështë, nuk bërështë për brënda natës, po ne do mundohemi. Tu ka në i lidhë se henere, po? Po, janë të flapa. Për ty e ja si këmishët. Bravo. Atere e krej mjekrën. Mund të marrë të krejnë e grafë aty, më përqenë të shumë. Po, mund të marrë. Me këtë, bëjmë gjë me këtë? Po, shtrojë për tu dhe të fillojmë të presi. Jo aq fort, jo aq fort. A, me bukësi, po, kemi klientin. A, besoj është një kërë e leshi që po. Do eksperiencën e vetë. Do të gjam mjekër, Arbo? Do të gjam mjekër. Ta mund të sakatosht ti. Do më thonë duhet... Po, duke ullur me kërë. Majel, besa, duke ullur me kërë dhe duke prerë. Po. Ja mire e shkreti që po i bëj. Një sekund, një sekund, mos... Ha, që bërë? Shtroj. Ha, si ja përdim ja ke emocionet. Ja prerja e parë. Ja prerja një vizë në duke, da? Jo, mirë jarë, bro, mirë.
Dhe ta mendosh seriozisht të bësh berber ti, Arbe? Se kam dorë, si duket, kam pak talent, ha? Si fillim e mirë. Sa duhet ja presi shkretit se ja bëra... Edhe pak. Si që ka kokën bëja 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 bëja. Shikoj, ku dalin fjet e gjata dhe drejtoja. Ku dalin fjet e gjata, nuk duhet në fjet e gjata. O si pjungë dhe... Are you okay? I hope so. Thomas. Nuk shkel me këtu. Ha, perfekt, ha? Perfekt. Voila! Bravo. Thank you very much. Thank you. Ha, si ishte për të parë? Shumë mirë. Ja marrën dhe lekët apo ikin papaku? Merja dhe lekët. Can you pay now? In euro? Money. I think leg is better. I have leg, so... A shi ka ishtë mirë sa i qethëm, sa lek kushton? Sa është, se ti e di? Stilim mjekë. Stilim mjekë, 3.000 lekë. Do më dhe në 3.000 lekë do mjavesh. Do mjavesh e një pak shisti mua, po në gjithë se si 3.000 lekë do da. Kuj kemi? O, ja ku që nga lekët. Në i bakshish do nga lësh, apo s'kle më bakshish atës? Si e kejtë? Po, ta shi bakshishin kur e meriton. Ok, shumë faleminderit, ishte viktima ime e parë. Shpresoj që mjekra jote të jetë më bukur se kur nga stilimi im i jashtëzakonshëm. Si faleminderit. Fatmirësisht, ky nuk është klient i përhershëm i çunave, është i huaj, është fatmirësia e dytë dhe nuk kupton shqip. Besoj si punë parë ime që ishte nuk ishte dash perfekte. Duket se nata që nga e gjatë, pas ka gjithë të punë. Hajde, lëviz duar të ashtë se kemi shumë punë. A të bëj, atere do vazhdo shtë të presësht deri këtu. I shkreti, miru që po dritën, po dritët e kjo, e ndje që po dritët nga Afrika. Ba, hajde, të upin drejtë, bu. Prisht se kam siklet, ola, prisht se kam siklet. A, kam parë që i shuja ullë një pak kohën, një? Po, jo me plan. E gishta, me delikatesë. Me delikatesë, ha, edhe ku jeni këshu me zburra, me delikatesë, si puni të pu? Jeni t'i është mbrejt. Bo, qa si gledi. Quna, ju jeni akuma në kohë për t'ikur, ha? Në qo se do një kohën këshu vrima, se di, me ndojë njërë. Që kanë qëtë, quna, se vrisë ka meni e fare. Që kanë të regjër. Ta i duen mjekësis. E mbarua me kaqë, me makinën? A, të shime gëshërën, po. Këna këto numërat që tim shqipë dhe para? Gëshërën numër 7. Që është një të zetë shofën këtu. Më thujtë zetë kujtë e portokalliola. Ska janë me numërat gëshërët, ndarë, se gjitha të zetë. Po kujtë, ke të shkryte numërat u së në shofëgjë, si ta marrëvesh? Ato janë, duke. To janë, okej. Bësh profesionisti, shikon me si. Kërin edhe kërin që nga këshume. Dhe kërin Tu e shofë që tensioni ke klienti po bëhet më mop. Dritë e nduar dojtë duke. Ja një impresoj kjo pjesa e flokëve është përgjithsi më lartë se mjeka. Po shumë. Baron, besoni se mbaruam, ndoshta nuk është qetha jote më perfekte. Jo, shumë mirë. Por jemi në çastet e fundit. Shumë shëndor. Po ta fajmë. Ka furs tjetër apo kjo është kjo përdoret? Kjo përdoret për qafën. Bueno, si se mësova jere si hapet jo, valla. Si e mbyllni këtu? Po jam edhe. Ja, s'pas, nuk pas ka kështu, thasë se kishin një stil të çantë, por çika thjesht. Uf, hiku dhe kjo punë. Quna, gati jeni, klient i radhës. Jo, do t'i jetë tjetër. Eno, që pati nga, mirë shumë. Ishte pjesë e vështirë ku preva flokët. Aty kuptova që po ndritheshin pak duart, aty nuk kishte fare shanse të gaboje, domethënë për çfarë lloj milimetri që ti prisni më shumë ose më pak, aty dukeshe direkt puna. Kështu që aty e kuptova se sa përgjegjësi ka një berber kur i vim në dorë. Fati imi madhë që nuk ka marrë dhe një berberane do si do, tu gjitha një spa të vërtet ishe një qëndër bukurie dhe për te i fakti që preva mjekën, preva flokët, pjesa surpriz për mua ishe që tu bërni dhe maska. Erin, ja ku e kemi makinë e avullit dhe ndezur. Po, ja e kemi ndezur, e ta shi do filloj të fry avullit dhe drejtojmë nga fytyra. Kjo është për avullin e ftohtë, e kemi punë në fund. Ja, këtu që nga mirë, kjo lëshon avullin në zetë.
tu di që valla, çfarë po bëj? Po, është pafër. Është më i përqendruar Avli, tani, kështu që. Po ti folur se skemi sigurisht vetësor tani, do na ndoj që kishte. Atëherë koha është e mjaftueshme 10 minuta apo më. Qëse e nea kam përshtyme ishte si në rastin e Saulës. Po zbut lëkura dhe tani do t'i bëjmë skrabi. Komplet skrabi. Tani pas t'i ke bërë pas trimin më së miri të skrabit, do na marrësh maskën e zezë. Okay. Shumë mirë, shumë mirë. Marr maskën e zezë, është andetës. Tu pas ka shumë valla, po mua kjo më duket si më luxury refining gjë të tillë. Jo atë, jo maskën e zezë. S'është kjo? Lexon black mask. Për ne që s'dim anglisht. Black mask, kjo me zezë komplet. Ja ku jemi, çfarë do bëjmë këtë tani? Tash do t'japim te pjesa e ballit pak. Kishin as silikoni zim apo? Po, si silikon është. Dhe shumë mirë. Te dorë do ta hedhën, ha? Te gishtit dhe hapësh te balli me kujdes, që mos i kapësh pjesën e qime. Se po e kapëm qime. Sepse i shkull kur thal, po. Çfarë thon? Oj, tash i me që jemi, tash i s'kemi, jemi rehat. Talim që këtu ma bete dhe qonë, dhe se ngellim me ma bete maska që jemi bëktu si qëndër estetike e grash, dhe që nga bërëshu. Ma bete pura shumë, dhe që keni hedhë një skedina, s'kemi hedhë një skedina, po, ku ke dalë dje, ku s'ke dalë dje. Vem në palestër, bëjmë shtanga. Ne këtu e kemi punën me trunat, që që... Ku e gjenë kone dje, ku në qa orë e vjenë tunë? Unë vinë orën 9 dhe ikinë orën 9 të darkës. Po, dhe palestër shkon në 10 e gjusë. Në 10 e gjusë. Bëj shaka, zë bëj fa. Zë bëm palestër. Sa ko ke gjenë punën? Unë kam gati 14 vjetë që punoj. 14 vjetë që punojnë në të profesion. A më dëmëdhën që ke pas ke lidhë me këtë profesion apo? Po i bie që kam më shumë jetë profesioni se sa kështu. Po ku e ke filluar? Që këtu në Tiranë apo? Po këtu kam vënë një kurs para në 2002-shin i bie në Tiranë dhe kam vazhduar në Pogradec, kam pasur një dyqan të vogël. Dhe më vonë erdha prapë në Tiranë të tova. Diçka është që më pëlqen më shumë tuku që sa kemi ndetur, vetëm kanë hyrë, kanë dalë njerëz që nuk janë vetëm klientë që duan të qeta. Po. Pra është krijuar një lloj komuniteti, ke krijuar komplet atë pjesën atë bandën që mund të rrihet rrafa, që mund të rrihet rrafa, është krijuar komplet një komunitet. Kjo është kjo mund të arrijë vetëm një berberhane e vjetër dhe me sukses në kryeqytetëve. Mund të vazhdojmë me procesin e heqjes së maskës. Ne je gati mos u trëm. Gati, gati. Ne na jep një shenjë që je gjallë akoma. Gjallë, gjallë. Përshëndes. Fast. Ja, besoj se jemi mirë. Tani besoj se është pjesa më e vështirë për ty e Nea. Eni, tashim thuaj se jam në pikë kulminante, duhet ta tërheq direkt që mos i vrasë apo pak. Jo, avash avash gjithmonë. Avash avash. Sepse të kutet ajo ndimbje e lehtë agonike. Nea. Si je? Mi po më di. Sa vëllëzër jeni ju? Sot e kemi e quajmë ditën e mbyllur. Mbaruam. Se e thome që jesë më zërë, ma pa se kam 4 ojë punoj me të bjerë dorë një kështu toke. Mund të konsiderohem gjysëm berber, do thëmë... Gjysëm jo, mund të amerin konsider... 10% berber. 10%, oke, okay, jemi rrugë mirë. Kjo, kur thu ti 10, do thëmë që kam për 5-ën, 5%. Nese, për moral është okej, okay, unë realisht u mundova të bëja më të mirën time. Ishte simpatik si njeri, por jo si berber. Aje është mirë të mos kapi më njërës me dorë, se sot mi ka 3-4 klienta nga duart. Unë arbrit i ve notën 7, por me mikë.